për mbledhje e besimit ortodoks. Nga profesor doktor Afanas Delikostopoulos. Formulimi i ortodoksisë dhe roli i sinodeve ekumenike. Ortodoksia ka si kusht parasor të vërtetën hyjnore, të zbuluar nga Perëndia dhe përbën shpjegimin e drejtë të saj. Kisha ortodokse na fal kriterin e sigurt të saktësisë së shpjegimit të saj me anë të sinodeve ekumenike. Etrit e kishës kontribuan në një shkallë të lartë në formulimin teorik, formësimin e dogmës dhe ruajtjen e saj nga ndikimet e mundshme të elementëve të filozofisë, të cilat me herezit përbënin një rrezik të drejtpërdrejtë për natyrën dhe të ardhmen e krishterimit. Heretikët me qëndrimin e tyre ndaj dogmave të fesë, përveç racionalizmit të tyre të hapur ose për shkak të tij, i shikonin dogmat kryesisht si çështje filozofike. Nëse do të mbizotronte mendimi i tyre, do të çonte në shndrimin e krishterimit dhe në rasin konkret të ortodoksisë në një teori filozofike, një nga të shumtat e këtij lloji. Duhet të shënohet fakti se heretikët filozof, përpos përpjekjes së tyre për të shprehur pikpamje interesante metafizike, i hiqnin shpirtit mendjen që i jep feja, ftesën për përsosje, plotësim dhe shpëtim në rrugën e drejtë të besimit. Por formulimi dogmave të krishtera, qoftë si një veprim mbrojtje kundër herezive, qoftë si një nevojë thelbësore që buron nga përjetimi i ndërgjegjes së kishës, përbën arritjen shpirtërore të sinodeve ekumenike. Sinodet ekumenike përbëjnë organin kolektiv të kishës, i cili, me anë të shpirtit të shenjtë, rekomandon autenticitetin e pagabueshmërisë në kishë, në kombinim me thënien apostolike, ju duk e pëlqyesh me shpirtit të shenjtë dhe neve, si thuhet te Veprat e Apostujve, kapitulli 15, vargu 28. Teologjia ortodokse përfton përmbajtjen e vetë të pasur dogmatike nga shpirti i shenjtë dhe tradita e shenjtë, sikundër kjo është formuar në mënyrë autentike dhe frymëzuar hyjnërisht nga sinodet ekumenike të kishës sonë. Kisha ortodokse formuloi në mënyrë autentike dogmat e besimit tonë, sepse është shtylla dhe mbështetja e së vërtetës, pra themeli fort që mbështet të vërtetën. Me të drejtë mburet në Krishtin, se është kisha e 7 sinodeve ekumenike dhe 9 shekujve të parë të krishterimit, si rrjedhoi një kishë katolike dhe apostolike e Krishtit. Për këtë arsye, ortodoksia e detyrohet shumë sinodeve ekumenike, të cilat si institucion nuk kishin një mbledhje jashtëzakonshme ose rrethanore shekullit të 4 dhe në vazhdim, por përbëjnë shprehjen e bazës së përjetimit të ndërgjegjes fetare të kishës së hershme.
Sinodet ekumenike i përgjigjen më së miri mënyrës së jetesës demokratike të kishës ortodokse të lindjes dhe sistemit, ku nuk ka një front të parë, gjë që u sankcionua qysh në fillim me sinodin apostolik, si kundër përshkruhet në veprat e apostujve, nga kapitulli 15, vargjet 1 deri në 35. Bashkësia eukaristike e kishës së hershme, që rrethon episkopin e saj, i cili ka dhe vijueshmërinë apostolike, përbën si kishë lokale shprehjen e plotësisë së kishës së Perëndisë. Pra përfshin në vetvete mbar katolicitetin. Në këtë mënyrë nuk është e mundur të kuptohet bashkimi i saj plot në një trup të Krishtit, i pavarur nga komunitetet e tjera eukaristike. Në këtë pikë duhet të qartësohet fakti se kisha shfaqet jo si një tërësi komunitetesh lokale, në të cilat ajo ekziston e ndarë në disa pjesë, por si shprehje autentike, ekskluzive e komunitetit lokal, i cili njësohet me të përgjithshmin. Çdo kishë lokale është shkëputur nga kishat e tjera rreth së qenurit katolike. Pikërisht, kjo përbën bazën teorike të domosdoshmërisë së institucionit të sinodit. Ndërgjegjësimi në lidhje me këtë, nga ana e kishës së tre shekujve të parë, çoi në thirrjen e sinodeve ekumenike. Prolog i sinodeve ekumenike ishin sinodet lokale ose të provincave të ndryshme, të cilat përbëjnë shprehjen e lidhjes organike të komuniteteve eukaristike episkopale midis tyre. Në këtë mënyrë, në kishën ortodokse, mizotroi sistemi sinodial hierarkik i administrimit, në përputhje me të cilin asnjë episkop nuk mund të jetë mbartës i vetëm i tërësisë së pushtetit të kishës. Por është sinodi i të gjithë peshkopëve të kishës, që mblidhen në emër të saj, të cilët përbëjnë dhe autoritetin kolektiv më të lartë dhe autenticitetin e kishës son. Në këtë mënyrë, me anë të thirrjes së sinodit të parë ekumenik, Konstantin i Madh vuri në jetë një veprim ekzistues të praktikës kishtare dhe u mbështet në katolicitetin e kishës. Rreziku nga përsekutimet ishte mënjanuar nga jeta e kishës dhe ajo mundej, pa kurfar kufizimi nga ana e pushtetit politik, të mbledhej lirisht me anë të përfaqësuesve të saj, sipas dimensioneve të saj ekumenike. Kishat me sinode ekumenike dhe me reciprocitetin e marrëdhënieve kishë-shtet, pa qenë shprehja organike në një sistemi të caktuar, por një organizëm i përmbinatyrshëm, zhvilloi doktrinën e saj dogmatike. Në këtë mënyrë, për sa i përket formës së jashtme të saj dhe traditës, dogma u bë produkt i historisë. Si e tillë, shfaq mënyrën sipas së cilës absolutja dhe përjetshmja tregohet dhe kuptohet nga ajo që është kalimtare e që ekziston i kohë të caktuar. Të vërtetat me bazë shkrimin e shenjtë dhe traditën e shenjtë të dogmatizuar nga sinodet e shenjta, bashkë me sinodet lokale që u bën të vlefshme nga ato ekumenike e kështu fituan autoritet ekumenik, përbëjnë përmbajtjen e besimit të botës dogmatike ortodokse dhe bazën e palëkundshme të sistemit dogmatik ortodoks. Në këtë mënyrë, doktrina dogmatike e kishës ortodokse është e përshkruar me tekste të cilat janë të njohura si simbole, terma, tomose, pohime ose ekspoze administrative. Ndryshe nga kanonet të cilat edhe pse i referohen mënyrës së jetesës, apo atyre të një natyre dogmatike dhe të mbarvajtjes kishtare, nuk privohen nga autoriteti i tyre detyrues i përgjithshëm. Në këtë pikë duhet të theksojmë ekzistencën e kanoneve, të cilat në mënyrë të drejtë për drejtë ose jo, ju referohen dhe prekin çështje dogmatike të ashtuquajturve kanone dogmatike, të cilët kontribuojnë në formulimin më të saktë të dogmave.
karakteristika e veçante sinodeve ekumenike është se ato ekzistuan si rrjedhje dialogut brenda kishës. Është për të theksuar fakti se për kishën ortodokse, dialogu ka qenë, si në momente madhore ashtu edhe në ato më pak të rëndësishme, shkëlqimi dhe fuqia e saj. Çdo gjë që u formulua prej tyre ka elementin e autenticitetit të së pagabueshmes dhe të katolicitetit, në përputhje të plot me mësimin e etërve të kishës dhe të pranimit nga ana e sinodeve të shenjta ekumenike të atyre që u dogmatizuan nga ndërgjegja ortodokse e plotësisë së kishës së gjithë shekujve. Këtu duhet theksohet se plotësia e kishës ose trupi i kishës, të cilën e përbëjnë të gjithë ortodoksët besimtar, klerik dhe laik, konsiderohen në kishën ortodokse si mbartës i pagabueshmërisë së kishës. Ndërsa zëri i kishës dhe organi shprehjes së pagabueshmërisë së saj është autoriteti më i lartë administrativ i saj, sinodi ekumenik, në të cilin përfaqësohet plotësia e kishës nëpërmjet episkopëve të saj. Nuk duhet të na shpëtojë nga vëmendja fakti i pjesëmarrjes aktive të murgjërisë ortodokse në formulimin e dogmave të ortodoksisë. Duke patur parasysh faktin se pjesa më e madhe e etërve ndriçuan me shkëlqim me jetën e tyre murgjërore, spiritualitetin e kishës sonë. Manastiret përbëjnë vendet tona të shenjta, ku për shekuj të tërë u kultivua liturgjia theologjike dhe ku u ruajtën me dashuri të madhe veprat e autorëve të antikitetit. Përmbajtja dogmatike, e cila u formosua me anë të sinodeve ekumenike, karakterizohet nga uniteti mrekullueshëm i saj, që çon edhe në unitetin historik. Ky unitet teologjik u zhvillua me gjithë debatet teologjike në mënyrë plotësisht autonome nga kisha jon ortodokse e lindjes. Kjo nuk do të thotë se krishterimi është i lidhur vetëm me mendimin lindor dhe mentalitetin e kësaj zone, por shfaq se krishterimi i drejtë, ortodoksia, gjeti në mendimin antik grek dhe në mënyrë me të cilën ky mendim shtjelloi dhe u përball me përsiatjen e ndryshme filozofike dhe metafizike, një trual pjellor për të ofruar të vërtetat e përjetshme të krishterimit. Dashur dëgjues të radios Ngjallja, dëgjuat emisionin Përmbledhje e besimit ortodoks, duke ju referuar librit me të njëjtin titull me autor profesor doktor Athanas Delikostopoulos.